Në muajin shkurt të këtij viti kanë filluar punimet për hapjen e rrugës së re që do të lidh vendbanimin Pallatic me qytetin e Tetovës. Kjo rrugë pritet që të ketë impakt të ri në zhvillimin e mëtejm të këtij fshati, pasi që banorët e këtij fshati të komunës së Zhelinës edhe pse janë afër Tetovës, megjithatë, për të arritur në qytet shfrytëzojnë rrugën përmes Treboshit dhe Zhelinës. Kryetari i komunës së Zhelinës, Blerim Sejdiu, është shprehur për herë të parë hapet rrugë e re që do të lidh Pallaticën me Tetovën, e që dukshëm do të lehtësoj qarkullimin dhe qasjen me qytetin, ndërsa ka qenë kërkesë e kahmoqshme e banorëve. Është një projekt shumë i rëndësishëm, do të për herë të parë bëhet një rrugë që lidh Pallaticën me Tetovën. Ju e dini se Pallatica duhet kalon nëpërmjet Treboshit ose Zhelinës për të arritur në Tetovë. Dhe kjo krijon vetvërtet edhe lodhje për qytetarët, por edhe stërngarkim të rrugës apo komunikacionit rrugor që do të kalojnë përmjet fshatit tjetër. Kjo është një rrugë që asnjëherë nuk ka ekzistuar. Do të thonë është një rrugë për herë të parë hapet dhe do kenë akses drejt për drejt në rrugën që do të lidh pra me rrugën regionale, që është duke u ndërtuar tani, që do ketë qasje nga autostrada për në rrugën Trebosh në Prishtinë, Pallatic, që do jap vërtet një rëndësi tjetër edhe qytetit, për arsye se këta fshatra do jenë mos i lagje qytetit. Dhe me këtë ne jemi duke bë përpjekjet maksimale që sa më shpejt të përfundojmë këtë rrugë dhe kërkesë të Pallaticës me theks veçantë që kanë kërkuar ndoshta më shumë se 20 apo 30 vite. Mëtej ai është shprehur se ndërtimi i kësaj rruge dhe nga ana tjetër përfundimi i qarkores së Tetovës do të lehtësojnë komunikacionin në tërë këtë zonë, por dhe brenda në qytet. Tani aty është duke u ndërtuar nga rrugët shtetërore edhe aksi që do bëhet një lidhje hyrje-dalje pra nga autostrada, do të thotë keni para në rrugën që i themi në ura e Treboshit, që është para hyrjes të qytetit, aty do ketë hyrje-dalje dhe do jetë një aks shumë i rëndësishëm dhe do e lehtësojë dhe komunikacionin e Tetovës pra qytetit, për arsye se e dini ju në hyrje qytetit çdo herë bëhet edhe komunikacion, për arsye se shumë qytetarë ndoshta nuk kanë punë në qytet, janë të fshatrave tjerë, tani nuk do kenë nevojë të hyjnë në qytet. Sa i përket mjeteve, është një projekt i komunës Zhelinës, i projektuar nga komuna e Zhelinës dhe komuna e Zhelinës ka aplikuar në qeveri me thirrjen e qeverisë për të marrë këto mjete dhe me thirrjen e shtatorit 2024 ne kemi fituar pjesën e dytë bulevardit në Zhelinë dhe këtë rrugë. Në ndërkohë Sejdiu njoftoi se në thirrjen aktuale të qeverisë së Maqedonisë së Veriut kanë aplikuar për rregullimin e 8 rrugëve të territorit të komunës së Zhelinës. Krahas kësaj pritet që të bëhen dhe disa rikonstruime në shkollat e Zhelinës, ndërsa do të fillojë të ndërtohet dhe çerdhja me fondin e Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale.